Ujrat e Zeza nuk do të derdhen më në detin e Durrësit. Një investim i qeverisë shqiptare i jep zgjidhje problemit, duke devijuar në impiatin e ri. Kryeministri Edi Rama dhe kryebashkiaku i Durrësit Vangjush Dako kanë inspektuar punimet ku do të jepet zgjidhje edhe ujrave të pishëm. Ky është një investim më mallor që kryhet në zonën e plazhit. Është një investim i cili përbohet nga tre investime. Kemi një investim në Bankën Botërore për sistemimin e kanalizimeve të ujrave të Zeza. Përfundimisht, gjithë zona e plazhit Durrësit nuk do të ketë më jo vetëm derdhje të ujrave të Zeza në det, por edhe të gjithë banorët nuk do të kenë më tuba dhe rrjetet të amortizuara gjithmonë. Nga ana tjetër kemi një investim të qeverisë shqiptare, 1.6 milion dollar për sistemimin e furnizimit me ujë të gjithë sezonit. Gjithashtu, Rama dhe kryebashkiaku i Durrësit kanë inspektuar punimet në katun të ri të Durrësit, ku ka nisur rikonstruksioni i rrugës Hidrovor Perlat Amallaj, një investim me vlerë 75 milion lekë. Banorët kanë vlerësuar investimin. Kjo rrugë, ky popull që po shikon me sytë e tij diçka që po bëhet, po ndërtohet, që edhe ne t'i heqim çismet. Në Durrës po vihet me rikualifikimin e hapësirës në të dy anët e rrugës Pavarësia, si dhe po bëhet rikonstruksioni i rrugës dalse në plazh.